Ke besim, Flor, që diçka do të arrijet? Me thënë, koha shtrëngon, zëdi Selibashi e ka thënë prej kohësh. Po, është detyrim. Nuk kanë që a bëjnë, ore, ta them dhe jërë për gjithë qytetarët, në falë Denisa, po, nëse nuk bëhet vota diasporës, nuk pranohen zgjedhje. Çdo palë partijake ka drejtën nëse thotë, unë nuk i njoh se nuk zbatove këtë. Dhe kjo nuk është ajo që ne donim të arrinim me vendimin, me fitoren gjykatë kryesuese. Ne duam të arrinim që ne të votojmë. 1.7 milion qytetarë të kenë të drejtën të shprehin vullnetin nga vendet ku jetojnë. Kështu që unë do ngelem besim plot deri në fund, ka afate që duhen pasur parasysh, zoti Selibashi tha me drejtë që duhet deri në fund të këtij mandati, si më thënë, jo mandati, të këtij sesioni të parlamentit të jetë plotësuar kuadri ligjor, por thashë një herë duket sikur gjërat po lvizin për mirë, ne nuk flejmë, ne vazhdojmë protestat, vazhdojmë takimet kombëtare ndërkombëtare, vazhdojmë shtymin për tryeza. Dhe këtu thirrja është për gjithë që të vazhdojnë shtyn sa më shumë me çfarë do lloj presioni të mundshëm që kemi. Protesta sot në mesditë në zemër të New Yorkut, një vend për gjithë ata që duan të bashkohen, ty dhe diasporës për Shqipërinë e Lirë? Patjetër, dhe nismës duhet votoj 2025. Po shi, e bëm në Milan, e bëm në Myni mas orarit punës. Jo, po pse mas orarit punës nuk janë zyrë këta shqiptarët. E bëm gjatë orarit punës, po s'vin dot se jemi punë. Që ne gjetëm orarin e drekës New York me shpresën që kush jeton në downtown këtu do arriti bashkohet. Dakor, do të shohim edhe nëse do të ketë mbështetje apo jo sot, sa do pak ti e përmende pak më parë, është një formë reagimi. Patjetër, shpresoj dhe unë të ketë mbështetje. Falenderoj shumë për këto minuta dhe për zimin e herët po ashtu. Faleminderit Denisa. Ditë dhe fundjavë të mbarë.